Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Falenderimet, lavdrimet i takojnë Zotit të gjithësis. Salatet dhe selamet, paqa e Allahut, për shëndetjet më të sinqerta qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, bi familjen e ti të pastërt, bi shokt e ti, pra mbi sahabet, dhe mbi ata të cilët e ndjekin rrugën e tyre derin ditën e gjykimit. Fillimisht u uroj muajin e Ramazanit, muajin e shpresës, muajin e begative të Allahut Gjelle wa Ala, muajin që në këtë muaj pranohen lutjet, afrohemi tek Allahu Subhanahu wa Ta'ala ma shumë se sa kohët tjera, wa uroj insha Allah të kaloni me familjet tuaja me shëndet, me adhurimet pranuara dhe me gjunahe të falura nga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Në këtë ligjerat shkurt, insha Allah, dhe mundohemi të cekim disa nga veqorit, nga mirësit e Ramazanit. Kryusi i gjithësis që i ka kryu të gjitha kryesat, disa prej kryesave i ka dalu, i ka vequ në grada, pra i ka vlerësu ma shumë. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, i cili i krijoi krejt njerëzit, prej tyre i veqoj pejgambert. Allahu i cili i krijoi krejt vendet, pra tokën që e ka kriju, që jemi duke jetu mbi këtë tokë, i ka dalu disa vende. Për shembul, gjamit, Allahu Subhanahu wa Ta'ala i ka dalu prej vendeve tjera. Po ashtu, Allahu që i krijoi kohën, muaj, ditët, Allahu e daloi muajin e Ramazanit dhe ja dha një vlerë shumë të madhe. Këtë muaj, Allahu Subhanahu wa Ta'ala e ka dalu në vlerë prej muajve tjerë me disa veqori. Prej veqorive më të mëdha të Ramazanit që Allahu Subhanahu wa Ta'ala e ka dalu këtë muaj është se në të ka zbrit Kur'ani Kerimi. Allahu Subhanahu wa Ta'ala e zbriti Kur'anin që tjetë udhërëfys, udhëzim për njerëzimin. Thot Allah subhanahu wa ta'ala në surën El-Beqare, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, shahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, faman shahida minkumush shahra falyasum. Allahu thot në përkthimin e këtij ajeti, muaj i Ramazanit është muaj i cili në të Allahu subhanahu wa ta'ala e ka zbrit Kur'anin që tjetë udhëzim për njerëzit ki Kur'an, që dalohet e mira nga e keqe me këtë Kur'an. Pra, prej veqorive të Ramazanit qenë ka se në këtë muaj Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka fillu të zbrese Kur'anin, të jashpallë Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Në vazhdimin e këti ajeti, Allahu në tregon se pse e ka zgjedhur këtë muaj për agjërim. Në tregon, në më thënë, ajetin kër e marim kuptimin e ajetit, djetarët kanë thënë, se në vazhdimin e ajetit, Allahu thot, Femen shehide minkumu shehra feljesum, kush e arin këtë muaj të Ramazanit, leta agjëroje.
Shkaku pse Allahu e ka zgjedhur këtë muaj për agjërim është se në të ka fillu të zbrese Kur'ani. Pra vlerë të madhe ka, Kur'ani na ka zbrit neve njerëzimit për udhëzim që ta programon jetën e tyre si pas Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse e programojmë jetën tonë si pas Kur'anit, atëherë e fitojmë edhe këtë botë edhe botën tjetër. Se Allahu për interesat e njerëzve e ka zbrit këtë fe, këtë Kur'an. Po ashtu surën që shumica prej nesh e dim, inna enzelnahu fi lejletil qadr, surja qadr, Allahu thot, ne e zbritëm atë, pra Kur'anin në natën e kadrit. Dhe e dim krejt se nata e kadrit gjendet në muajin e Ramazanit. Për këtë arsye, muslimani duhet që të angazhohet më shumë në muajin e Ramazanit, muajin e Kur'anit, që ka fillu të zbresë e Kur'anin këtë muaj, të shfrytëzoje me lezimin e Kur'anit. Prej veçorive të Ramazanit është se në këtë muaj hapen dyert e xhennetit dhe mbyllen dyert e xhehenemit. Dhe po ashtu lidhen shejtanët. Si këto, do me thonë, si hapen dyert e xhennetit dhe mbyllen dyert e xhehenemit, e kanë sqaru dietarët këtë se në këtë muaj shtohen ibadetet. Shtohen veprat me të cilat ne afrohemi tek Allahu, e fitojmë kënaqësinë e Allahut xhalla xjalaluhu. Kështu pra, në këtë muaj kemi shans më shumë që të veprojmë punë të mira dhe të hyjmë në xhennetet e Allahut xhalla xjalaluhu. Dhe në këtë muaj është më vështirë me bë gjuna. Për këtë arsye mbyllen dert e xhehenemit. Dhe ndikimi i djallit, pra ndikimi i shejtanit është më pak te njerëzit në këtë muaj të shenjtë, sepse njerëzit plus ibadeteve tjera në këtë muaj angazhohen me agjërim. Dhe kështu devotshmëria ushtohet, frika nga Allahut, afrimi me Allahun ushtohet dhe largohen nga punët e këqija dhe drejtohen ka punët e mira, që Allahu këto pun i do. Veçori, prej veçorive të Ramazanit, të këti muaj të shenjt, është se në këtë muaj gjendet një natë që është më e vlefshme se 1000 muaj. Ajo është nata e kadrit. Nëse muslimani e shfrytëzon këtë natë me punë të mira, me adhurime, me lutje, me istighfar, pra kërkimi i faljes nga Allahut xhalla xjalaluhu, atëherë ati i konsiderohet si me i bërë këto puna 1000 muaj. Vetëm një natë. Vetëm një natë që është në këtë muaj të bekuar, pra nata e kadrit, është më i vlefshëm se 1000 muaj. Këtë natë ku mund ta gjejsh jashtë Ramazanit? Kjo natë nuk gjendet jashtë Ramazanit, por në 10 ditët e fundit të Ramazanit ka thonë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam që ta kërkojmë natën e kadrit. Pra, kush e kalon me adhurim këtë natën, si me adhuru Allahun 1000 muaj i shkruhet në fletoren e ti, në veprat e ti. Pra, këtë duhet të shfrytëzoje besimtari. Prej veçorive tjera është se në këtë muaj pranohen lutjet dhe pranimi i lutjeve dhe shpëtimi nga zjari, nga dënimi i zjarit. Realizohet me të madhe kjo. Edhe pranimi i lutjeve, por edhe shpëtimi nga zjari, Allahu na rujt.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem me një hadith thot, që është i sakt hadithi, Allahu i liron robërit e vet nga zjarri çdo ditë dhe çdo natë të muajit Ramazanit. Pra, dikush që e ka merituar të futet në zjarr, të ndëshkohet me zjarr me xhehenem, Allahu Celle Celaluhu e shpëton atë për hir të Ramazanit, se në këtë muaj ai apendu, ai akthy te Allahu Subhanahu wa Taala, ka fillu namazin, agjeron për hir të Allahut, dhe Allahu e liron nga zjarri dhe e shpëton nga dënimi i zjarrit. Po ashtu e përmendëm se është muaj që pranohen lutjet. Muaj që pranohen lutjet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vazhdimin e këtij hadithi thotë: Robi s'ka ditë dhe natë që robi i lutet Allahut, pra në muajin e Ramazanit, me lutje dhe Allahu mos ja pranoja atë lutjen. Pra, ajo lutja është e pranuar te Allahu Gjelle Gjelaluhu. Vlezër të ndershëm, motra të ndershme që në ndiqni, njeri ju mund të jetë pa shpresë jashtë Ramazanit. Për shembul, një ditë para Ramazanit, një javë para Ramazanit, një muaj para Ramazanit, sidomos në këtë situatën që jemi duke e përjetuar, kjo situatë e vështirë, erdhë ki muaj i rahmetit, muaj i mëshirës, muaj i solidarizimit, që e ndihmojnë njëri tjetrin besimtarët. Në këtë muaj, muslimanit, besimtarit të sinqert, nuk i takon vetëm se të shpresoje të Allahu subhanahu wa ta'ala, se dja largoje brengat, dja largoje vështirësit, dhe dhe jetë i knaqur Allahu subhanahu wa ta'ala me robin e ti i cili i zbaton urdhrat e Allahut në këtë sezon të adhurimit, pra në Ramazan. Pra ndaj, mos neglizhoni ta adhuroni Allahun me namaz, me agjërim, por edhe me lutje. Lutnja Allahun edhe për çështjet e kësaj dhunjaje, po edhe për çështjet e ahiretit, se ai thot në ajet: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." O Muhammed, kur do të pyesin njerëzit ty për mua, "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni," thuaj vë atyre se unë jam afër. Allahu është afër me robrit. Nëse robrit i afrohen Allahut me lutje, me adhurim. Dhe Allahu në vazhdimin e këtij ajeti i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "O Muhammed, thuaj vë atyre se jam afër. Le të më lutin mua dhe unë të përgjigjem atyre. Ne të më besojnë mua, ne të më mbështeten te unë, që kështu të jenë njerëz në rrugë të drejtë, njerëz të pjekur." Pra lutjet mos i lam në këtë muaj të shenjtë. Allahu për herë i dëgjon lutjet, por në këtë muaj të begative, muaj i mëshirës, Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe më shumë u përgjigjet lutjeve. Se është një sezon i veçantë për adhurime, për të afru të Allahu, për të falë gjunahet, për të realizu lutjet, është sezona e përshtatshme kjo periudhë, pra muaj i Ramazanit. Prej veçorive të Ramazanit është se në këtë muaj shumë fishohen veprat e robërve. Pra veprat e mira shumë fishohen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Kullu amali bani Adama yudaf."
Krejt punt e mira të birit të Ademit, këtu hyn edhe bijat e Ademit, thot shumë fishohen punt e njerëzve. Nëse e punon një punt mirë, Allahu e shpërblen me 10 shpërblime. Deri në 700 shpërblime kjo mund të rritë shpërblimi. Si pas sinceritetit të robrit, nëse e bën për hirtë Allahut një vepër të mirë, për të fitu knarësinë Allahut, ajo prej 10 deri në 700 mund shumë fishohet. Pastaj Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, se Allahu thot, përveç agjërimit, agjërimi është për mu, thot Allahu, dhe une atë e shpërblej ashtu si di une, ashtu si e di unë, ashtu e shpërblej. Pra edhe më shumë se 700 fish e shpërblen Allahu adhurimin e agjërimit. Dhe thot Allahu, robi im, i la knapsit e kësaj bote, e la hajen, e la pijen, e la ushqimin, vetëm për hirë tem, se une ja kam obligu këtë agjërim. Dhe agjërimi mund shumë fishohet nëse pranohet të Allahu, nëse është i sinqert agjërusi, më shumë se 700 fish. Allahu na mundsoft. Për pos kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, agjërusi ka dy gëzime. Gëzimi i parë është kur vjen koha e iftarit, kur e qel iftarin. Atëherë gëzohet. Gëzohet se i ka shiju nimetet e Allahut. Dhe gëzimi i dytë është edhe më i madh kur e takon atë furnizusin, krijusin, kur dhe takoje, atëherë e ka gëzimin ende më të madh, pra dy gëzime, kur qel iftar dhe kur e takon Allahun subhanahu wa ta'ala. Këto ishin disa prej mirësive të muajit të Ramazanit. E lus Allahun subhanahu wa ta'ala që ta shfrytëzojmë këtë muaj me adhurime, me lutje të pranuara, të kërkojmë falje prej Allahut xhalla xhelaluhu dhe të na falë gjunahet, gabimet dhe të dalim nga Ramazani me gjunahe të falura dhe me adhurime të pranuara dhe më në fund e lus Allahun subhanahu wa ta'ala që çdo të smund të shëroj dhe ata që i kemi për cjell ma herët të mshiroj dhe të na lehtësoje këtë muajin e Ramazanit dhe të na mundësoje që të veprojmë punë të mira në këtë muaj të shenjtë. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين كوفشي نبرويتين الله جل جلاله يوذ فاميليا توايا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.